Djetarët bashkohor janë dalë në dy grupe në çështjen se pikat që vënë në sy e prishin agjërimin apo jo. Duke u nisë nga fakti se ose pika e debatit të tyre ose pika e mos pajtimit të tyre është se syri është kanal i qarkullimit ku pastaj pikat ose materjet dëpërtojnë në trupin e njeriut apo jo. Grupi parë thonë se pikat që vëhen në sy nuk e prishin agjërimin sepse syri nuk është kanal qarkullimi ku këto materje dëpërtojnë në trupin e tij dhe grupi i dytë thonë se syri është kanal qarkullimi ku materje të cilat hedhen në sy ato dëpërtojnë në trupin e njeriut. Dhe bazohen në atë se besimtari është i thirrur që të largohet nga gjërat e dyshimta dhe të kapët për ato që janë më të sakta ose më të qarta. Neve në këtë rast kemi të bëjmë me pacientin ose agjërusi i cili është i thirrur ose është i obliguar e ka të domosdoshme për vënjen e pikave në sy që nuk bën ato të vonohen pas iftarit. Pra në këtë rast do thot ai vendos këto pika në sy dhe duke pas kujdes do thot duke pas kujdes që mos ato do thot mos dëpërtojnë pra në fytin e tij. Në rast se këto pika nuk janë të domosdoshme, atëherë është shumë e lehtë pra këto të shtyhen deri pas iftarit.